Brigitte Sakadin gjatë luftës, vitit 1998, emrin më ka vendos babi, shkaku që e rëthonave të përfon që jenë ka në atë kohë, situatë shumë e fështirë, Drinit s'ka linë në shpe, babi s'ka qenë prezent në atë kohë, normalisht ka qenë në front, edhe kur arë më ndejmë më pak, ka vendos më alon emrin Drinit. Edhe jam shumë krenari që e kom këtë emër. Ka pjesa e muzikës që jam, ku më thëjnë a kënjë ndërmend me ndru emrin, me bu një emër artistik, se që kjo emër të ka morë në qafë, plët komente, po së është e komendu me ndru në iherë edhe nuk besoj që komendu. Asku nuk gjeta, si në Shqiprinë, dyma në shatje, në dorën time. Më ka përqy muzika, e kom fillu në The Voice of Albania, vitin 2016-2017, edhe mas asaj kom fillu me marë pak ma seriosisht, kom fillu me bunaja live, po më ndeje pa ta një pauzë shkurt. E më i më thonë që të e ndëllida hikingun me muzikë, se hikingi më ka këtin muzikë prapë. Se kur fillua me umirë me hiking, me bjeshkatari, njerës fillun me më njovë cedrinësa që dërnë me knu dhe gjdoje që e kom pas më kanë kërku me knu gjithë monë. Inspirimin matë madhë për me knu e marë natyrë, më ndeje. Nuk është që di me, nuk jam e mirë me shkru tekste e kështu, po është ajo ndjesia kombinimit bjeshkës me muzikën është diçka shumë e veçantë, normalisht për jetë shëndetshme, pjesa psikologjike njerëzore është kur ti jesh me natyrën dhe me muzikën është diçka tjetër. Videot virale që mbojnë kanë kogjë ju më habit ashtu, ma ka puni shoqë që jam e ka realizu vitan, kemi qenë në Tropoj, njona për ty në video që u kanë në Konga e Bareshës, nuk e kumprit heq, në fakt, edhe nuk, onës s'kesha TikTok, po ajo shoqja me kishin TikTok të vetën edhe fillun edhe gazetartë më mshkru një intervjistë për vajzën që u bo virale me kongën e Bareshës edhe ke shumë interesant, një ndjesi shumë interesant edhe shumë e mirë. Me këndu gjatë në gjitjeve është kogja problem, puna e frimarjes. Këndoj edhe në gjatë gjitjes, po kam shumë zërë. Ata që këndoj në din që është shtirë, po që nuk i thëm ju asë njëherë kur më kërkojnë. Ekspeditën e Araratit, gjithmonë për intervjista e përmeni edhe bile familjarë për më thëjmë përmen diçka tjetër se e bo bajat me qëta, a mos moj mos me përmen apet, se ka qenë njëra për eksperiencave më të fështira që e këm kalu. E kësha bo prapë, se puna që ka qenë kushtet kanë qenë shumë ekstreme, ka qenë shumë ftaft, po bëdu me e cikë që edhe pse ka qenë lartësia, 3.000 diçka ka qenë, prapë këm këndu, edhe pse aty është problem edhe me marë frymë, unë e këm këndu. Edhe di që masanej mas e e komendu, këm thonë që shku mujtë me këndu edhe këm hargjuat shumë energji. Po në fakt, më ndoke që qajë pjesë më kanë dimu ma shonë që me kanë si që kështë hala ma e fort gjatë sfides për me bu nxitjen. Me muzikë, normalisht menoj me bu një album temin me kongë originale, po shpresoj që ka me bu shpejt, edhe pse duhet punë për me realizu. Ndërsa për hiking, dihet si krejt bishkatar që e kanë ndër mi bu nxitjet në Himalaj. Njëm pjesë e shërbimit të kërkim shpëtimit malor, jam antare e re, tash së fundi jam bu pjesë e tyne dhe jam shumë krenare që jam pjesë e këti shërbime. Jemi 4 vajza që jemi pjesë e shërbimit, po besoj që në tarmen ka me pas hala ma shumë interesem që me u kyqë edhe dyrë të shërbimit jënë të hapë nëna për krejt ato bishkatare që kanë qëmë me qenë pjesë e shërbimit. Gjamadani, kuci gjaku, gjamadani, kuci gjaku, ta që në disa, prej marakut, ta që në disa, prej marakut.